Humb barikada. Shkojmë me detaje më të holësishme, pas 20 ditëve në blokadë në veri të vendit, janë larguar të gjitha barikadat, janë liruar në qarkullim, edhe dy pikat kufitare, Jarin dhe Bërnjak. Këtë ka përtëditur përmes një komunikate më në detaje edhe policia e Kosovës. Është bërë largimi barikadave në formën si që ato ishin vendosur dhe pas kësaj është vlerësuar edhe hapja e dy pikave të kalimit kufitar Jarin dhe Bërnjak, të cilat sot në orët e pasdites janë hapur për qarkullim. Zyrtarët policor në veri të vendit dhe në këto dy pika kufitare do të vazhdojnë me realizimin e detyrave autorizimeve ligjore në interes të rendit publik të kushtetues. Liria livizjes së lirë, parandalimi akteve kriminale dhe ofrimi sigurisë janë në dobi të gjithë qytetarëve dhe për këtë policia Kosovës në vazhdimsi do të angazhohet duke bashkëpunuar ngushtë me institucionet vendore dhe ndërkombëtare, thot policia, ndërsa këto janë pamjet e ATV-s, ekipit të ATV-s që kanë qenë aty edhe pikrisht në momentin kur dhe është bërë hapja dy pikave kufitare, ndërsa shihen edhe forcat speciale të policisë. I shohim bashkë më në detaje. Falimenderos.